Mirë, do ta kujtojmë Petrit rrugën. Ndërkohë do të ecim atë në programin tonë zonë sotrin për të folur pak për Grafika Atelier, që është një ekspozitë që gjenden tek Galeria Fab. Harry Alexi është pedagog në Universitetin e Arteve, gjithashtu kurator i kësaj ekspozite. Ai është sot me ne për të na folur pak për këto punë të studentëve. Harry, mirëmëngjes. Mirëmëngjes, mirësi. Dhe Atëherë, kompliment. na tregu diçka më shumë për këtë ekspozitë, pra ekspozim të punëve të studentëve, pikërisht përpara ekspozitës FAB. Ku konsistonte dhe cilat ishin veçantat e saj? Atëherë, kjo ishte një ekspozitë përmbyllëse e vitit vështirë që patëm në mësimin online, dhe pavarësisht se ishte një vit i cili u zhvillua i gjithë online, nuk që i pjesëm, punët e studentëve ishin dhe pjesëmarrja e studentëve ishte shumë e mirë dhe patëm rezultate shumë të mira në punë. Dhe për faktin që u zhvillua online mësimi, vendosëm që edhe ekspozitën kësaj rrade ta bënim virtuale. Pra ishte diçka e cila të përcillte atë emocionin virtual. Ekspozita u zhvillua me punët më signifikative të ateljes, me 7 studentë që kemi, ndër më të mirët, nëse mund t'i përmend Atë po e meritojnë, Bora Dolgana, Alban Gjafa, Artiola Gryka, Genalda Xhepa, Klea Hoxhallari, Armela Mema dhe Ligerta Caconi, shpresoj mos kem harruar ndonjë. Dhe zhanret në cilat u zhvillua kjo ekspozitë ishin të shumta, duke filluar që nga piktura digjitale, graphic design, vizatimi, teknikat e shtypit të grafikës dhe letra handmade, e cila është një zhanër tepër interesant. Letra handmade. Po, Dhe është ku një letër e çfarë do cila thotë? përgatitet nga vetë studentët dhe ka një teksturë të personalizuar që vetë studentët e zgjedhin. Mund të jetë një teksturë shumë minimaliste ose mund të jetë dhe shumë komplekse gjatë procesit Po si punës studentët përdohet përdorin. kjo? Si interesante. Po, është një prodhohet nga letra të grira, të ricikluar, pra të marra nga Përkëhet materialet në bëj një ndryshme, brum, po po qoj bëri me brum, letër të... mbi cilën studentët mund të shtojnë elemente vetjake, si mund të jenë për shembull ndonjë lule, ndonjë gjethe, apo ndonjë element tjetër, Qartë. ndonjë Po imagjino gërë. letër muri, për shembull, që Po, ndonjëherë ka një farë teksture, ka po, një pikërisht. gjë që... Dhe Elemente... ky brum pastaj kalon në një proces që fillon shtypet nga pesha e vet, thahet dhe krijon një letër tepër elegante. Pra e përdorën studentët edhe Po, këtë e element përdorin ose për në shtypje ekspozitë. ose nëse tekstura është shumë komplekse, shumë artistike, mund të përdoret edhe thjesht tekstura e letrës si një mjet shprehjes artistik. Tani kjo gjëja që ndodhi me pandeminë këtë vit natyrisht që ka qenë do të thosha interesante për të përdorur një fjalë të rëndomt me të, por gjithashtu ka pasur një efekt. Dhe do të flisim pak për këtë, se e di që piktura arti figurative është sport individual, njerëzit e bëjnë vetë atë. Megjithatë, si ka ndikuar këtë studentë, si reflektohet ajo krahasim me vitet tjera për shembull ky vit, çfarë solli? Ne si staf pedagogjik jemi përpjekur duke qenë dhe të shumë të azhurnuar me teknologjinë, jemi përpjekur që të jemi sa më pranë tyre, jo vetëm në orarin e procesit mësimor, por edhe vazhdimisht gjatë. Po si e bënë këtë? Ishte në Zoom, pra vazhdimisht këto ishte po, kjo në një mënyra se si platformë zhvilloheshin klasat? Alternative Teams të Okej, Microsoft, po. në të cilën kishim komunikim me studentët me audio, Pra video. shfaqeshin të gjitha që ti Po. përmende në të njëjtën orë, mbledheshit atje, ti Po, ishe dhe në mbanim leksion ne pedagogët, gjithashtu dhe pastaj kishim dhe diskutime individuale me studentët, pyetje-përgjigje në moment dhe ishim të gjithë bashkë aty që Si diskutonim. rezultoi kjo mënyrë e mësimdhënies, se shumë janë ankuar për këtë mënyrë Kishte një të re. pasiguri gjatë vitit se si do të ishte produkti, por mbetëm disi edhe u kaluan për qëpërit tona, dhe më dhenë që një rezultat i mirë funksionoj për ne. Për ekipin tonë, në cilin bën pjesë profesor doktor Ardiani Sufi dhe unë, lektori i Trash Papa. Po të zdisht, ja. Në fakt, Ardi për ta prekur pak sa, flasim për artin figurativ, flasim disa dek që përfshien këtu thjesht për të kujtuar dhe për të lishikuar. Pra, studentët që studiojnë artin figurativ në universitetin atje, mbarojnë për piktor, për graphic designer, po. Pra çfarë bëhen ata nesër? Ata përveç se artist të lirë, po, sigurisht, mund të bëhen dhe graphic designer, mund të bëhen interior designer, ka shumë fusha në cilat lënda e grafikës, e zhanri i Po. grafikës aplikohet. Pra ka një
gam të gjërë të tregut të punës dhe ne përpiqemi që të jemi edhe nxitës të studentëve për sa i përket tregut të punës. Është një degë e kërkuar tek Universiteti i Arteve pikërisht kjo? Po, po, është. Ja, si rezulton pas duke patur parasysh edhe tranzitin që ka pasur. Ka një gjë që nuk mjafton vetëm dëshira, kam përshtytje. Po, të talenti. Po, natyrisht talenti. Atëherë un vet që kam qenë student në atelien e grafikës, u njoha me tregun e punës nëpërmjet shkollës time, erdhën më kërkuan aty dhe u integrova në fushën e dizajnit grafik. Pra është diçka tek e cila studentët e gjejnë veten. Kjo është gjëja e mirë. Edhe ka të ardhmë. Prandaj nëse mund të flasim pak edhe për këtë çështjen e pandemisë, sepse me sa duket ju deshët e vut në fokus atë duke e bërë virtuale ekspozitën enkas me që viti ishte virtual. Çfarë ka patur, çfarë ndikimi ka patur tek piktorët, jo vetëm te studentët tuaj, po tek arti figurativ në përgjithësi, kolegët, domethënë ekspozitat kanë munguar dhe di që kjo është e rëndësishme por ndoshta u ka dhënë dhe kohë atyre që të mbyllen nëpër studet e veta dhe po, mendoj që tek disa ka patur një impakt pozitiv në sensin e krijimtarisë, sepse ne artistët na pëlqejnë krizat. Artistët punojnë në momentet më të forta, më shtypse për sa i përket. Arti i madh kështu del nga. Dhe për disa ka patur një impakt pozitiv. Sigurisht ka patur edhe probleme të tipit infrastrukturor, për shembull për çështjen e prezencës së internetit që duhet ishte kudo në çdo vend nga studentët ishin, por këto gjëra u tejkaluan dhe arritëm të kishim një produkt më së të mirë. Pra ju tani jeni duke mbyllur vitin apo jeni duke finalizuar gjithçka? Po, jemi në proces mbyllje, kemi edhe diplomat e master dhe më pas të vijojmë përfundimin shumë shkollës. Çfarë planifikohet për vitin që vjen? Edi që pandemia është si nëpërkëm tani. Okej, numrat kanë rënë, megjithatë duhet që të planifikohet. Tani flasim për variantin Delta, variantin Lambda, nuk e di. Domethënë është një e ardhme e pasigurt deri diku, edhe pse shpresa jonë është që kjo të marrë fund sa më shpejt. Çfarë planifikoni ju në Universitetin e Arteve? Do të vijoni në këtë mënyrë vitin që vjen apo do të tentoni që të ktheheni në auditorët si përpara? Nuk e di. Vendosur kjo? Ah, ja, e pasigurt. Nuk e di, por se di, për mua është i rëndësishëm kontakti fizik, pra për të parë punët patjetër duhet, nuk mund të bëhet vetëm komunikim online. Por edhe nëse do të ishte online, këtë provë të parë që patëm rezultoi me sukses, kështu që jemi jeni të kënaqur apo jo. Pra, ekspozita është hapur në datën 5 korrik dhe do të vazhdoj sepse pam edhe fotot aty që ju ishit përpara tek hyrja e në fakt ishte një ekspozitë që ndodhi kështu si këto eventet e Facebookut all day. Pra ishte një ekspozitë që u hap dhe u mbyll brenda ditës. Pra madje edhe mbyllja ishte e bukur se ndodhi pikërisht në atë momentin e atij shiut pas ditës, pesë korrik, një shi kështu dhe u mbyll tamam si ato filmat anglez me një notë romantike. Pra, dhe pashem disa nga kjo është podiumi që kishte këto maketet e produkteve edhe të letrave handmade dhe më pas është ekrani ku shfaqeshin të gjitha punët e studentëve. Tek pjesa e grafik dizajnit, studentët paraqisin dhe procesin e tyre, pra jo vetëm puna e përfunduar, por edhe procesin e përcilin që ishte kaluar, pra si bëhet, ato pjesët e templateve, ngjyrat që kishin përdorë, tipografin, pra gërmat e caktuara. Dhe mbaroi me datën 5 korrik gjithçka aty. Po, në orën 9 të mbrëmjes, në 9 të mëngjesit deri në 9. Do të vazhdojë shfaqet online, si e keni menduar? Apo janë punë që po, mendojmë ta aplodojmë online, pse jo, dhe jemi duke punuar për të. Heri ti fjalën në fund, ti je djalë i ri për vete ende, po shpesh dëgjojmë për të rindet e kritika, dhe ku di unë, janë për tacë, janë të patalentuar, duan gjërat gati. Si duket nga ana artistike, ky brez, çfarë vlerësimi do të kishte për po shikojmë me ato vajzat, edhe më thonë mend. Vajzat e djem që janë në kursin tuaj. Në përgjithësi, të gjithë njerëzit e kanë zakon që thonë në brezën kohën time, punojnë shumë, mësojnë shumë. Dhe është ajo pjesa. Por unë mendoj që është më tepër një keq interpretim i realitetit të brezave të shkuar dhe ndaj brezave të rinj, sepse sot mundësit janë të shumta. Dhe më thënë, sot brezi i ri është shumë i hapur me teknologjinë,
Unë vetë i them studentëve që nuk ja u fal që unë të jem më i informuar se ju për sa i përket teknologjisë. Ju duhet vini vetëm të më propozoni, po, të më mësoni mua, domethënë, pavarësisht se unë merrem me pjesën digjitale, por që mjetet janë të shumta dhe jo vetëm për sa i përket mjeteve të punës. Pra, në shkollën tonë kemi edhe një laborator që është inauguruar së fundmi nga profesori Ardiani Sufi, pra që është me mjete të fundit, të teknologjisë fundit, pra me kompjutra Macintosh dhe tableta Wacom, me cilat studentët mund të punojnë pikërisht me i kemi ofruar mundësitë më të mira të teknologjisë fundit. Dhe në kohën e shkurtër midis asaj kur ti ishe student auditor dhe tani, un po vret edhe një çështje tjetër që po flasim për kompjutera, për Macintoshet e për këto. Dikur flitej për vajlini, penela edhe për... sigurisht edhe ato janë. Ja, sigurisht e shkollës, sepse shkolla jon identitetin e ka nga piktura. Kjo pjesë. Po më pëlqen edhe kjo pjesa digjitale, pra e transformimit të artit në patjetër. Nuk bëhet atë, duhet patur parasysh çka ka ecur grafika. Ekzigjencë kohës dhe nëse duam të jemi bashkohor edhe në kërkesat e tregut punës duhet patjetër të kemi pjesën digjitale. Mi ishte kënaqësi vërtet, ju urojmë suksese dhe natyrisht qoftë juve si staf, por edhe studentëve që janë në këtë moment të rëndësishëm të profesionit dhe të formimit të tyre. Faleminderit. Ari, faleminderit.